Sigur, urime. Vllaznisë dhe kompanisë lider në pushën sigurimeve në Shqipëri, Kosovë dhe Macedoninë e Veriut, kompanisë Sigal. Jam fjalën në presidentin e klubit futbolli Vllaznia, si zoti shtëpisë për të përshëndetur pranishtin. Bëhet fjalë për kompaninë Sigal, e cila është kompania më e madhe e sigurimeve në rajon dhe klubi më i vjetër, siç e tha Xhexhi, i futbollit shqiptar Vllaznia.
Unë duhet të afrenerej për zemërshisht presidentin e Federatës Basketbolit, se pa thamë basketbolit, se atyre kam fillu, presidentin e Sigalit, zotin Abdi Ponori, që këtë mështetje, shumë të mole, Vnia është një miti jemi, është një njëri me zemërët mole, dhe realisht e falenderoj për mështetje dhe uroj që ashtu si Sigali është kompania ma madhe në rajon e sigurime, edhe Vllaznia bëhet klubi më i madh në rajon. Pavarësisht se është më i vjetër dhe ka emrin e madh. Falenderoj edhe bashkë të morë të bashkëpunim. Pari, falenderoj gjithë që sot jeni pjesëmarrës dhe që na krijoni këtë mundësi për të prezantuar me njëri tjetrin. Vllaznia është ndoshta ekipi i parë që unë kam qenë tifoz me të dhe kam bërë me Vllaznin edhe sot, kështu që dëshira ime ka qenë gjithmonë që isha diku pjesë e saj. Për të ardhur te ky sponsorizim, bisedimet i kemi filluar më përpara, së bashku me ish drejtorin Fatmir Lishi, që së është më, por që ne sot e vazhdojmë dhe e kujtojmë me shumë respekt, e kujtojmë dhe i falenderoj të gjithë ata që kanë qenë mbështesë për krasti, po ashtu dojë të prezentoj edhe dy drejtor që kam këtu në krahën tim, edhe Pjerimin dhe Erbysin që ju një tjene nga Shkodër, dhe për këtë rast dojë që të falenderoj gjithë dhe ju klientëve të Sigalit, atyre që janë prej shumë vitesh, ata që do bëhen të ardhmen, sepse bashkëpunimi me sportin për mua është një risi e veçantë. Unë jam prej shumë vitesh president i Federatës Basketbollit, jam sponsor general i Sigal Prishtinës, një nga ekipet më të mira të basketbollit në Ballkan, fituesi 13 kupave, 3 kupave ballkanike. Kam mbështetur ekipin e Valkonës basketbol që ka qenë 5 herë kampion i vendit dhe ekipet e tjera. Jam sponsor general i ligës së vajzave të futbollit të Kosovës dhe shumë mbështetje të tjera të cilat e ndjej për detyrë dhe shumë me përgjegjësi që gjithë biznesi duhet jetë sa më afër sportit. Sporti është një nga gjërat më të bukura, më të shtrejta, më aktive, të cilat e mbajnë të përzëri aktiv dhe e bëjnë ato që tjetë më afër nesh dhe ne që tjemi më afër tyre. Sakrificat e tyre janë të mëdha, mbështetja për ta është gjithmonë e jashtëzakonshme dhe sa më mirë tjetë, aq më mirë do tjetë. Në këtë rast, duke ju falendëruar ju që jeni këtu dhe ndoshta gjithë mbështetësit të Vllaznisë, i ekipi tashmë shumë tradicional, duke falendëruar dhe mikun tim Vicenës Mijani që ka lujt me panelin e Sigalit në kupën e me kupat e Europë, sepse Sigali është pjesë e unikës dhe ne njërën 2 vitë organizojmë kampionat Europian vitis 18 shteteve të cilët unika është prezente. Dhe duke falenderuar edhe këta fëmi që aq bukur e kanë zbukuruar këta atmosferë dhe gjithë ju pjesë marës, uroj që vetëm neshe sotë për gjithë neshe të ashme të tjenë ta bëjmë krenar Shkodrën, ta bëjmë krenar Vllaznin dhe ta bëjmë krenar çdo njërin që vesh bluzën dhe qëndron në stadion për ta mbështetur këtë ekip me të vërtetë të intos dhe krenar për gjithë veriun e Shqipërisë. Edhe njëherë ju falenderoj dhe ju uroj të gjitha suksese. Faleminderit. Fjallët e te për thëjtë në shkutin e fukarëve, shpesajt në shkujnë mërë këtë bashkëpunim dhe të vazhdojnë dhinë si, në të rrimë të rezultatit që dëshirën gjithë shkuta, gjithë qyteti. Adhe herë falenderoj mikun Abdi Ponori për këtë mbështetje që i banë Vllaznis, i banë Shkodrës dhe sigurisht që si që dhinë gjithë kompanija si ka një në shumë të malë dhe për mati për nga shkohë mojë gjithë shka bashkëpunimi, të shi juftoj shionje të koptin edhe sigurisht shkohë në ishën në staj gjithë bashkë. Fërë nërës. Arro atë të thoshe që bashkëpunimin e mbyllëm një Japoni bashkë me Albanin, që që nështë edhe këzë një risi e veçantë dhe me shumë rezultatë. Fjallët
fiksash, faktikisht ka filluar në vendet më të mëdha në botë, kena pasur një ditë fantastik. Realisht, ashtu si është Japonia, është filluar dhe na tesim me to. Dhe na Pia, shifto. Da. Shifto. Advan. Bravo, Uri. Thank you.